Znači ovako, svaki dan robotime od 09 часов до 17 часов моментално. Këto janë makinat e reja të ndërmarrjes publike parkindje tjender. Do t'ingasim punëtorët e kësaj ndërmarrje gjatë evidentimit të automjeteve të cilët janë parkuar në zona rezidenciale. E për automjetet që nuk ka leje të parkohen aty, të punësuarit u vendosin blokator në rrota. Ka rrugë rezidenciale që janë të dedikuara për banorët. Përveç banorëve askush nuk mund të parkohet, ndryshe ai mund të paraqes mysafirin që i vjen. Tabela këtu informon se parkimi është i lejuar vetëm për banorët rezident apo vetëm për makinat rezidente, ndërkaq që një gjë e tillë vlen edhe në sektorin park dhe në Debarmallo. Për makinat të cilat nuk janë rezidente, me njëherë të vendoset blokator nga ndërmarrja publike parkingje qendër. Kan ardhur për herë të parë në shkum nga Azia. Kështu reaguan kur panë se makina e tyre është e bllokuar. Kur mësuan se duhet të paguajnë 1200 denar ose 20 euro, ato thanë se është shumë shtrenjtë, por duhet të paguanin, nga që nëse për 2 orë nuk e paguajnë do të vijë marimanga për t'ja marrë. Turistët u ankuan duke thënë se nuk janë të informuar se ku dhe si të parkojnë, sipas tyre, që në kufi duhet të ketë informata dhe udhëzime për të huajt. Mendoj se nuk është fair, më duhet të paguaj sepse nuk mund të largohem nga vendi. Unë nuk e di angazhmanin në qytetin tuaj. Kur ne kalojmë kufirin duhet të ketë shënime sepse ne nuk e dim si ta zgjidhim problemin e parkimit. Nga ndërmarrja parkingje tjender, thonë se turistët dhe të huajt mund të parkojnë në parkingje të mbyllura ku i kanë të gjitha informacionet, si dhe nëpërmjet SMS porosis, duke shtuar prefiksin e vendit. Ndërmarrja publike parkingje tjender thonë se mesatarisht në ditë vendosin 15 deri 20 blokator në tre sektor ku funksionojnë. Ndryshe kjo ndërmarrje disponon me 35 mjete mekanike apo blokator dhe në proces është edhe blerja 35 blokatorve të tjerë. Ndërmarrja publike parkingje tjender momentalisht disponon me 35 mjete mekanike blokator dhe momentalisht është në proces të blerjes së 35 blokatorve të rinjë. Vendosja blokatorve në zonën 0 dhe në zonën 01 kushton 1200 denar, në zonën 1 960 denar dhe në zonën 2 720 denar. Nëse dënimi nuk paguhet në afat për 2 orësh, makina do të rrëmbehet me automjetin special me rimang. Makinat e reja janë sjellë në fillim të prillit me qëllim që të vendoset rregull në komunën qendër. Tani për tani ka 4 makina, të cilat punojnë vetëm në një ndërrim. Por nga 1 qershori këto makina do të shihen edhe në sektorin e Bunjakovecit dhe do të punojnë në dy ndërrime. Deri në fund të verës pritet që të përfshihet tërë komuna qendër. Nga kjo mënyrë funksionimi të parkimit, njoftojnë nga ndërmarrja parkingje qendër.